Në katër komunat në veri të Kosovës, qytetarët shpenzojnë energji elektrike rreth 8 milion euro në vit dhe nuk paguajnë asnjë cent. Shpenzimet e tyre i paguajnë qytetarët e tjerë. Se nuk e paguajnë energjin elektrike në periudhën e pas luftës, e pohojnë edhe qytetarët serb në veri të Kosovës. Ne energjin elektrike kemi parapaguar për gjitha gjeneratat që do t'jetojnë në të ardhmen këtu dhe nuk ka nevoj që ta paguajmë, sepse atë shumë dëm na është bërë nga anë e shumë vendeve që na kanë bombarduar dhe kjo asnjëherë nuk do të mund të kompenzohet. Nuk e paguajmë, na jep një para do t'a paguajmë, nuk kam para, pensionin e kam vetëm 3.000 denar për ushqim për jetesë, energjin elektrike le t'a paguaj kush ka para. Nuk e paguajmë sepse askush nuk e paguan. Ka shumë që janë të papun. Rrymen nuk e paguan askush, nuk e paguaj ason. E pse nuk paguhet, nuk e di. Zyrtarë të zyrës së rregullatorit për energji nuk pranuan të flasin para kamerës për borxhin e qytetarëve serb në veri të Kosovës për energjin elektrike të shpenzuar e cila për më tepër u faturohet shqiptarëve në Kosovë. Në përgjigjen elektronike të zyrës së rregullatorit për energji, thuat se vlera e përgjithshme e energjisë pa faturuar në veri të Kosovës është rreth 8 milion euro në vit. Kjo vlerë nuk është mbuluar nga institucionet e Kosovës. Bordi zyrës së rregullatorit për energji ka qenë i detyruar që kostot për mbulimin e humbjeve në veri të vendit t'i shpërndajë të gjithë konsumatorët. Mirë po, qytetarët shqiptare konsiderojnë absurde pagesën e energjisë elektrike të shpenzuar nga qytetarët serb në veri të Kosovës. Do të mimlua të humbje të veri dikush, e për fatë kesh i milion qytetari i Kosovës, edhe e shkoj shumë gjatë, është dhe më hanë kohë 18 vjeqara sa u bonë. A jenë të pazët organet legjitime tona, që për munën me shtri po shtetin nuk e di, po e aja rrim është që shpenzohet në ato, na e kompenzojmë, na e kompenzojmë, unë e aja ajte, dhe më thonë tonë përgjësi. Apet, privilegjum ata, kush janë ata? Doshin me tun, shteti i Kosovës të tun. Shteti i Kosovës ju ka jap drejta aty në që kun nuk ka në Evropë as në botë që kanë drejta minoritetet sa si kanë sërt. Këta vet janë kanë dhënë. Këshilli për mbrojtjen e të drejtave dhe lirive të njeriut faktin që energjinë elektrike të shpenzuar nga qytetarët serb në veri të Kosovës e paguajnë qytetarët në pjesët e tjera të vendit e quan shkelje të drejtave të njeriut. Kjo është e kundërligjshme, kjo është e dënueshme dhe mendoj që institucionet hetimore duhet njëherë të fillojnë hetimet dhe të hetojnë rastin dhe pas asaj të ndërmarrin veprimin ligjor ndaj atyre të cilët e kanë shkelë. Sepse... Edhe institucioni avokati të popullit vlerëson se një veprim i tillë është në kundërshtim me ligjet në fuqi që rregullojnë sektorin e energjisë elektrike. Është evidente që faturimi i rrymës elektrike që është bërë për shpenzimin e energjisë elektrike në veri të vendit është ngarkuar qytetarëve në pjesën tjetër të vendit, është pa drejt, është pa ligjshme, edhe ka dëmtuar definitivisht qytetarin. Edhe pse Kosova dhe Serbia arritën marrëveshje për energji në dialogun në Bruksel, kjo marrëveshje ende nuk po zbatohet nga Serbia. U përpoqëm që gjatë ditës të kontaktoj me ministrën në detyrë për dialog Edita Tahirin, por ajo nuk ju përgjigj ftesës sonë.